Hiqen dalesa për ujë për pije në tre fshatra të Gostivanit, e cila erdhi si pasojë e gjendjes mikrobiologjike të kualitetit të ujit, ku rezultatet treguan se uji është i ndotur me bakterie dhe i papërdorshëm për pije. 14 mostrat e marra ishin pozitive sa i përket parametrave fiziko-kimik, dhe javën e kaluar u sol ndales për pije të ujit në Sërmnov, Simnic dhe Mitrovi Krsti, pas dezinfektimit të burive në sistemin ujësillësave të këtyre fshatrave, nga ana e ndërmarrjes publike komunale, ndalesa u hoq. Nga qendra për shëndet publik në Gostivar konfirmuan se rezultatet e fundit, nga analizat dhe mostrat e marra kanë treguar se uji nuk është mikrobiologjikisht i ndotur. E kontaktuar nga TV Globi, doktoresha Ivanka Naumçevska tha se rezultatet nga mostrat e marra gjatë 3 ditëve të fundit janë negative dhe se uji në fshatrat e malësis mund të përdoret për pije pa asnjë pengesë. Kualiteti i ujit për pije kontrollohet rregullisht edhe në sistemin e ujësillësit të qytetit të Gostivarit, dhe rezultatet e kryera në qytet tregojnë se uji është i pandotur mikrobiologjikisht dhe i njëjti mund të përdoret pas një problemi.